Ku filluam edhe për ditën e sotme, jemi përsëri bashkë, e kemi përsëri një 2 orë në dispozicion për të shpenzuar me njëri tjetrin edhe për të komentuar gjërat e ndryshme. Duke filluar nga këngët në sfond, si të mund të jetë Rita Ora tani, nga këngët që ne do të transmetojmë, nga këngët e reja, nga këto throwbacket apo rikthime që bëjmë ndër vitet produksioneve të suksesshme, nga insertet që flasin për dashuri, për beauty, për fashion, për maska fytyre, për make-upet të shtrenjta, për modele, nga lajme për lidhje, për zgjidhje, kush u vesh, kush u zhvesh, etj, etj. Do të diskutojmë sot në Fandek, kështu që kemi çfarë të flasim. Janë plot 2 orë do të shpenzojmë vetëm me njëri tjetrin. Mirë, çfarë sot ente? Sot është ente. Na ndan vetëm një ditë nga fundjava dhe ky është lajm mirë, kam përshtypjen për gjithë. Me zi e pres një gjithë fundjavën, unë me zi e pres, jo që shpres e kam fjetë ajtë shumë gjithë praj kohë, sa nuk besoj se do kërkoj të play për një muaj që shumë vërteta, po base do ha byrek, sa i fundjave do mbi mami byrek, shtu që kjo është arsye pse me zi po e pres fundjavën, se jo dini që unë vdes për byrek, është një ndër dashurit më të mëdha të jetës. O miri, kemi ndezur kondicionerët? Okej, okay, mirë, se më duket sikur kam vap. Gjithsesi, ju në shpinë tuaj, reatoni sa më mirë të mundeni. Edhe ndiqni Fan Day, po ndër të tjera teksa na ndiqni, bëjni ndonjë foto televizorit dhe na dërgoni këto fotot që ta dokumentoj faktin që po na ndiqni, ne i dërgoni në rrjetet tona sociale, në emailin ton fandeyinterval.al, në Instagramin inlife.al apo në Interval Albania. Në një farë mënyrë jo vetëm na dërgoni mesazhe dhe gjëra të këtilla, por edhe na ndiqni, ta bëni like dhe koment, komente të mira, se komentet e këqija kot lodhin nëse ne i fshim. Që gjithë fshi gjithë bota, nuk është se do dilej me ato komentet. Askush nuk i le të shoh vërteta. Dhe ato që bëjnë sikur i le se dhe me ku nuk i lexoj se kam shumë komente, jeni sikur që shnoi koment që nuk është se i bezdis ai shumë prandaj Elena atë komentin. Mirë, ai pat këto lulet më. Se kam marr sot ka qenë dita e luleve, kam marr lule në mëngjes, mora lule tani kur erdha në grim kështu dhe po ulesha gjithë siklet se më vinte një çik plaga edhe vetëm kur del Sabina që është make-up artist dhe televizori dhe më jep këto lule. Kam marr edhe këtë ngjyrën time që vdes fare për këtë lloj ngjyrë, unë kam shumë qejf për ngjyrën e ëmbël. Kështu që mua më zbukurua dita në një farë mënyre. Mundohuni dhe ju të zbukuroni ditën tuaj edhe ditën e njerëzve që keni afër. T'ju bëj pak një rezume të gjërave që do sjellim në pjesën e mbetur të ditës. Tani, feston ka ditën e Lil Wayne sot. Kur kam qenë adoleshente, kam pas shumë qejf. Kur në një kohë kur kam qenë adoleshente, para një dite në një kohë ku vajzat e klasës time kishin qejf Zac Efron, mua më pëlqente Lil Wayne dhe më thonë se por çfarë pëlqen ky Lil Wayne, në njëri të shumtuar nuk kemi parë. Unë do të jem shumë i talentuar, pa çka tani po bën këtë 2000 letar gjithë që ndot pjesë ndërmuese të artistëve. Ky fundit feston ditëlindjen sot, feston një tjetër idhull i adoleshencës time, Avril Lavigne, e cila është rikthyer në muzikë, po sjell një album tani më ku do të përshkruaj të gjithë këto ditët dhe vitet e errta që pati, e do të jetë një album që do t'japi mesazh të bukur për dashurinë, për ta dashur vetën më shumë, për ta dashur jetën e për të luftuar për këtë të fundit. Tani, çfarë do kemi sot? Feston dhe Noizi. S'ka bërë një fest gigante sa marrë vesh Shqipëria që ka festuar Noizi, pse kaq në hashtag kësaj here. Sot do flasim për një insert beauty tutorial nga personazhe të famshëm, për 7 çifte që janë ndarë, janë kthyer sërish me njëri tjetrin. Do flasim për këngën e re të Tainos, edhe ju kemi pyetur se si ju duket kjo këngë. Edhe besoj mjaftueshëm janë, kështu se nuk kemi çfarë flasim tjetër, do bëhen 3 orë dhe jo 2 orë. Nisim me këngën e parë, filloj Fan Day. See the point of living on if one of us die. Yeah. Got that kind of style everybody try to rip off. Jeni të sigurt që është lidhur Nicki Minaj me Louis Hamilton?
se mua më duk lajmë shumë që ditë që më kure dë gjova, që shë vërteta, edhe duhet, kam nevoj për kohë që ta besoj. Në fakt, unë fejtë të besoj që nuk është i vërtet, dhe një nga këto kurset mediatike që ndërtojnë kërësisht personajët e famë shumë, për 1, 2, 3, apo shumë arsye, po që gjithmonë janë arsye me një mëvës për bashkët, që është këtë marketingu që ato preferojnë të kenë. Në fakt, disa ko më herët, nuk e di nëse ju e mbani mend, po unë e mbaj mend se kjo është puna ime, Nicki Minaj dha një deklaratë, serioze çështje. Tha një 2-3 fjalë dhe tha që e kam gjetur një njerëz, e kam njeriu në zemrës, por nuk dua t'jap detaje se kush është, etj. Se fufullit çaj ju duhet ju. Se edhe besohet, Nicki Minaj kruplet kështu me nerva. Po më shëva i seriosisht Armeni, sa që më duke si ku këtë diçka për të më komunikuar. Kemi një gjë? Jo, okej, mirë. Tani, ideja është kjo, kam mjaftuar një foto që të shqyrtojmë gjyrat shkurt dhe shqip dhe shpejt. Është një foto ku janë që të dy personarit, Nicki Minaj dhe Lewis Hamilton, në mes të shkretëtirës madje, e cila ka bërë që ta lidojnë mediat edhe fansat e të dyja palve, që këto të dy mba se janë në një lidi dashurie me njëri tjetëri. Tashi, pse rëshkosh me tjetërin mes shkretëtirës ti, kur s'ke në një gjë, mund tjetë, gjithës i ka patur dhe nga këto që thonë, mund tjetë një projekt që i bashkon, janë takuar të kjava e modës, mund tjetë një klip, mund tjetë një projekt tjetër ku do t'jem bashkëpuntor, ka shumë arsye, nuk kemi se të mendojmë direkt që mund tjetë një lidhje dashurie, të paktën këshu kanë thënë pjesë ndërmuese atyre që e kanë analizuar situatën. Do flasim për një ndër vajzat më të bukura që janë servirur botës modës ever. Është braziliane apo gjermane, nuk jam e sigurt. Është Gisele Bündchen. Është shumë e bukur, është me vërtet nga këto që ka një bukuri të jetë natyrale, që është ajo lloj bukurie që mua më pëlqen shumë. Ama po ta shohësh kështu dhe e sheh duke shkëlqyer në kopertina apo në foto dhe thua ti, ah sa i lumtur mund të jetë ky njerëz, se kështu duken gjithmonë kur ishe nga jashtë. Kjo e fundit ka botuar një libër ku ka treguar edhe anën tjetër të medaljes apo ditët e errëta të jetës së saj ku me sa duket pas ka qenë të shumta. Tani në një intervistë për People vendosi që të tregojë njerëzve jetën e saj të pasqyruar në librin e ri edhe nuk është as pak perfekte. Ndër të tjera, ajo thot kështu: gjërat mund të duken të përsosura nga jashtë, por nuk e keni idenë se çfarë ndodh në të vërtetë. Ndjesha e pafuqishme, thotë, bota jote bëhet më e vogël dhe nuk mund të marrësh frymë, është ndjenja më e keqe që kam patur ndonjëherë. Madje, thotë, pata ndjesi, nëse hidhem nga balkoni, e gjithë kjo do mbaroj dhe nuk duhet të shqetësohem më për këtë ndjesi. Edhe shpesh personazhet e famshëm zgjedhin ta bëjnë me dije situatën e tyre të tillë për të shërbyer kështu edhe si raste frymëzuese për njerëzit që ato i ndjekin e për dhënë një leksion kështu tek gjithë ato që i ndjekin edhe i shohin. Edhe mua më pëlqen kjo gjë. Tani do shkojmë pak tek një tradhtar. Është Tristan Thompson, i cili kapet mat përsëri javën e kaluar. Tani e trastoj Khloe Kardashian kur kjo është kërdeshte në prindjet të fëmijës, por kjo e fali se zemër madhe gota edhe e fali për trastin e ti. Filluan të frekuentoheshin sërish, qarkulluan përsëri lajme që e trastojnë dhe tani më ka qarkulluar dhe lajmet janë mëse konkrete edhe me fakte. US Weekly është një burim i cili ka treguar që jemi larg si javën e shkuar, Tristan ka flirtuar me një tjetër vajzë, po flisnin gjatë gjithë natës sot dhe u pan mjaft të afërt me njëri tjetrin, duke bërë gjeste që nuk janë gjeste që bëhen mes miq. O zoti ma, kur të ndahet kjo nga ky, ne do flejmë rehat, se na çmeni me këtë, e trastoj sot, e trastoj nesër, e fal pas nesër, etj. Tani, kjo që do them tani është shumë interesante. Bebe Rexha ka treguar në një intervistë që e ka takuar Rihanna për herë të parë në një qendër komerciale. Jo se dyja po bënin shopping, thonë, mi shoqësi e mirë, ka në julje sot, por Bebe Rexha ka punuar aty si shitëse. Edhe thot, unë madje ka thënë, i kam shitur njërë një parfum Rihannës në një qendër komerciale, edhe një qendër tregtare të ndryshë. E thot, pas një viti pastaj, ku e dija unë që do shkruaj pikrisht këngën e Rihannës, që ishte kënga The Monster në bashkëpunim me Eminem. Një këngë që kishte shkruar për veten, por nejse kjo është çështje tjetër. Edhe kjo është një rast nga këto që nuk duhet rreshtësh kurse ndërruar, se nëse me vërtet e donë diçka fort dhe fillon të punosh për të, nuk ka shanse që mos realizohet, pak të nuk kështu mendoj. Me gjithë se folëm dhe përgjendjen e emocionale të Gisele Bündchen, e cila ka shkruar një libër për të, edhe Bibi Rexha ka bërë një këngë ku refen disa momente jo të këndshme të gjendjes saj emocionale dhe kënga është kjo. Okej, rikëthejmë në studio të bësë serioze pare.
Mirë, do shkojmë pak tek ajo rrëmuja që bëhet në rrjetet sociale, ato pyetje që ju bëjmë ne ju. Ma fikni kufjen, o regjia, ma fikni kufjen. Se po dëgjoj veten atje, duke siguruar se janë dy Fatma, një dhe më zgjurohet me gjithë janë dy Fatma. Do ishte të mërshme, mendoj unë. Tani, do të shkojmë pak në Facebook edhe më saktë në Instagram, sepse kemi bërë në Facebook të gjën. Tek ato çfarë mendimi keni apo më bëj një pyetje që është një trend super mega i famshëm në Instagram. Kryesisht idet apo mendimet tuaja kanë ardhur dhe ne do t'i lexojmë ato që kanë ardhur në inlive.al, në Instagramin ton inlive.al. Dhe pyetja ishte e gjitha për Tainën. Unë kam pasën Tania dervon, po e ka Taina vajza, edhe është zbulimi i periudhës së verës, kjo është shumë e vërtetë, duke mendoj që Taina nuk po gabon në produksionet muzikore që sjell. Ka filluar të bëhet më kështu tani me fustane me xixa, në fillim ishte si swag, tani po bëhet shumë kështu me xixa, me gjëra, me make-up, me nuk ka operacione Tajna, se ti merresh me këtë punë. Jo, nuk ka. Ashtu do thotë edhe ajo. Pikërisht. Nëse gjithsesi ka sjellë një produksion të fundit muzikor, mua më duk pak ndryshe, më duk sikur e kishte humbur pak atë stilin e hip-hopit e kjo kënga. Mbas ja fuzgun kocë, unë 2 sekonda e kam parë në Instagram duke kaluar, dhe më vonë më kujtuar që pas ka qenë kënga e Tajna, sepse më ngjahu me Kidën. Nuk e di nëse mendoni edhe ju kështu si unë. Nëse mendoni si unë, mirë bën. Nëse s'mendoni s'ka gjë, mos na e thoni këtë vendimin. Pyetja jonë ishte çfarë mendimi keni për këngën në fundit të Tainës. Ajo ka bërë shumë koncerte me vetëm 3 këngë që posedon. Ka shumë fanca në rrjetet sociale dhe pjesa ndërmuese e komenteve janë gjithmonë pozitive për të. Kënga e saj që mban emrin Doruntina ka patur këto lloj komentesh. Prit. Diskret thot, pse di pse këto këngëtarët ose reperat e reja po më duken të gjitha një lloj. Greta thot, më falni, po shumë kot. Stamata thot, Stamata greqisht do të ndalo. Apo jo. Super këngë thot, Melisa thot është një hit. Arsela thot, hajt mos, është një gjë wow. Alma thot është një super këngë. E dashuroj si këngë thot Naldi. Anci thot e ka shikilt edhe kësaj here. Super thot Angela. Janë të gjitha fjalë të kopjuara, thot na kanë bërë bajat me këtë. Elona thot është një super këngë. Ariela thot të mirë shumë e ka këngën. Pak a shumë si një gotë për ty në versionin femër dhe pak më shumë me më shumë nota kur. Oh, çka këngë. Festka. Me shumë nota kolumbiane, thot. Është krye vepër, vazhdo kështu, thot, Eni Zuna, të dua. Adli, me siguri e ka me Nilda dhe ka këtu mrapq, e këndshme. Orkida, thot, super. Gina nuk i ka pëlqyer, Kotfar dhe Mario, hit, thot, Angelina, Frida, thot, është perfekt, e ka Qamelo, thot, Elona. Këngë më kënd nga repertori saj, thot, dikush tjetër. Alma, thot, është një këngë super. Shumë e bukur, thot Irena, kënga është perfekt, thot Ignacio, yll, thot Krista, e ka qasi për erë, thot Ela, shumë e bukur, thot Laura, kështu mua bejtës, po pjesë, tani do këtë gjithmonë dikush që nuk do pëlqej, se po të pëlqej në gjithë ka një problem në këtë mes, po të përgjithisht të shë mirë. Kam përgjithë ne e kemi tani, të të gjërem për herë të parë, kështu këngën e fundit të Tainës. Kemi një lajmë të bukur sa i takon javës së modës, Milano Fashion Week. Sigurisht që ka kuriozitet madh nga cili do personazh dhe këto që ndjekin modën, këto që blin rroba të shtrenjta dhe ne që zblejmë të shtrenjta etj etj. Po më shumë ka kuriozitet ku ka një shqiptar aty në mezë, ne shkuam dhe flasim për këtë çështje. Ai çfarë ka ndodhur në javën e modës në Milano? Është një stiliste shqiptare, është tamam Rezarta Skifteri, e cila ka prezantuar punimet e saj që janë 100% shqiptare. Këtë të fundit nuk është se Rezarta e ka bërë shumë të dukshme në rrjetet sociale, por ne e kemi kuptuar nga Arilena, e cila është e ftuar aty, e po ta vini re në çdo dalje publike të Arilenës, tag i bën Rezarta Skifteri, se me sa duket kjo e fundit kujdeset për veshjet e saj në daljet, në koncertet që ka Arilena. Kjo e fundit ka shkuar atje, edhe në një Insta story të shkurtër, një sekuencë ka ndarë nga sfilata modeleve, ku shkruan që shumë krenare për Rezarta Skifterin edhe për gjithë koleksionin e saj që kjo e fundit ka prezantuar. Mirë, ne urojmë shumë suksese. Se unë jam shumë kështu për punë mode, për çështje mode, besoj e keni kuptuar. Tani, lajmi që kam tani është shumë i këndshëm dhe shumë interesant. Almeda Vazin e njohin të gjithë, edhe e duan të gjithë, është një vajzë shumë e bukur, me gjitha shumë modeste edhe e talentuar. Po unë e dini kë kam shumë për shumë gjanë dhe shumë shoqe, Ilda Vazin, që është motra Almedës. E kam njohur, kam përshtype një jo këtë verë, as verë në kaluar një verë më herët,
edhe është nga këto njerëz që kanë ndonjë njerëz që të nini një njeri, e duket sikur energjia, të keni të njëjtën energji me njëri tjetrin edhe të uleni për një kafe kështu 2 sekonda të përfundoni 2 orë duke folur Është një vajzë me të vërtet fantastike. Është një vajzë me shumë botë, shumë e kulturuar, vetëm shumë e bukur njerëz, është 2 metra vajzë. Është edhe me një zemër shumë të madhe. Kështu unë u gëzova shumë, që më fund ka kurorëzuar historinë e saj të gjatë dashurisë. I fëjuari i Ildës, mbasi ju nuk e dini, është shqiptar gjithashtu, është me origjinë shqiptare. Edhe është basketbollist i famshëm në Turqi. Motra Almeda Bahazit është fëjuar. Edhe Almeda e ka publikuar këtë foto në Instagram, ku i shkruan urime edhe thotë edhe ju dua madje. Unë jam shumë e lumtur për Ildën, se mendoj që duke e njohur, duke qenë njëri aq i bukur, mendoj që meriton pafund mrekullinë jetën e saj. Edhe u gëzova shumë, se po e bëjmë kështu si se bëjmë familjar. Në vërtet që u gëzova shumë për Ildën. Tani, do flasim pak për mod, për një garderob miliona dollarësh e futbollistit shqiptar. Është dhe nuk ka shkruar në një portal kështu që ç'është ky portali, No Name, tamam The Sun, është futur në garderobën gjigant që mund të jetë sa gjithë shtëpia ime e futbollistit Xherdan Shaqiri, i cili luan për zviceran i Liverpoolit, thotë këtu, se unë nuk është e di fare, unë nuk them, nuk e di fare nga futbolli, do sa bëj një gaf, nuk është se po rrezikoj të nuk po them asgjë tjetër. Tani, ai thotë mbante veshje të brandeve më të famshme si Louis Vuitton, Tom Ford etj. Etj. Madje shkruhet që ai përdor valixhe dhe çanta shumë modeste që kushton 1900 pound, edhe 1200 pound, etj. Etj. Çdo gjë është shumë e shtrenjtë, edhe veshjet e futbollistit janë me të vërtetë shumë të shtrenjta, kështu që ju mund t'i vizni garderobën që ta shoqërisë të bëni shumë të pastër. Unë nuk e di jam shumë ç'është vërteta Xherdan Shaqirin, po kam dëgjuar pafund për të sigurisht. Se edhe po dëgjove për futboll, do të dëgjosh komshiun që po shef ndeshjen edhe për tetë më të madhe, kështu që secili nga ne e kupton kur bëhet gol. Mirë, kaq tash e theme kishim për sot. Do shkojmë tek një bashkëpunim që unë mendoj është bashkëpunim historik. Është Lana Del Rey dhe The Weeknd. Okej, ja ku mbaruam edhe për ditën e sotme, përfundoi Fan Day edhe sot. I shpëndruam kështu 2 orë me njëri tjetrin, folëm për çfarë nuk folëm, vajtëm deri te garderoba e Xherdan Shaqirit, domethënë. Imagjino se sa në detaje më futur sot. Vajtëm edhe në mes të shkretë të tjerës me Nicki Minaj dhe me Lewis Hamilton. Vajtëm sa dhe një këngë një tjetër dhe për një fejes folëm. Gjëra të tilla, gjëra të bukura me gjitha. Unë di shumë mirë që ju do dilni pini një kafe sot pas ditës. Dhe di shumë mirë që dy fjalë do komentoni me shoqin apo me shoku që do pini kafe, do rini telefon gjithkohës. Se e bëj dhe unë, jo për gjë. Do rini duke pas çfarë bëhet në Instagram, Facebook, në këto rrjete sociale. Që mos hallakateni shumë lajme dhe çfarë ndodh sidomos me personazhe të njohur, të famshëm që ka gjithmonë interes kundrejt tyre. Mjafton të shihni në Into Albania apo në një live pikal dhe aty ju keni gjithë lajmet që keni nevojë të harxhoni as baterinë, ndis telefonin, shko këtu, shko aty, shiktesh ato. Sigurisht do e bëni një foto ju pa filtra, pa make-up do e postoni. Përgjithsi, në foto që mund të keni postuar gjatë verës, ju duhet bëni një hashtag tani më që është Vera ishte qef. Fotoja më e bukur apo më interesante që do na bëjnë gjithëve të çmendemi për atë foto, ta printojmë, ta vëmë te zyra. Do fitoj një photoshooting profesional. Ndryshe do t'i bëjmë foto me një profesionist, me një ndër fotografët e famshëm në Shqipëri që ju keni dëgjuar për bëmat e tij. Kështu që bëni pjesë të këtij konkursi, vetëm kujdes, profili absolutisht nuk duhet të jetë profil privat, duhet të jetë patjetër publik. Ndryshe ne nuk e shohim dot foton, ndryshe ti mendon se je pjesë e konkursit, por në fakt nuk je pjesë e konkursit, por sakoni nuk mund ta shohim foton tënde. Kemi ndonjë gjë tjetër për të shtuar tani në fund? U, sa e bukur është kjo kënga që do vi, ju përshëndes, është një nga këto këngët, në një kohë ku po bëhen këngë me vërtet për ditë, dali këngëtarë çdo ditë, ato këngë që përqafojnë janë gjithmonë ato që në duke janë interesante, ndonjëherë edhe të çuditshme. Miru pafshim për sot, kaloni sa më mirë, kujdesuni për veten se është një çik ftohtë, takojmë nesër dhurmë dashuri. Anybody know what that's like?